Zotra Shani, sa herë e kujtojnë policët këtë më të keqen, vdekjen kryerje të detyres? A shkollohin edhe për këtë lloj rreziku gjatë trajnimeve, shkollimeve tuaja si policë? Unë nështë do të përsej shpesh, po kjo është një vërtet. Policia Kosovës është e shajtë. Thëmë është e shajtë sepse policia Kosovës gjatë trajnimeve, bazë që i marëm në Akademinë Policore, në Shkollën e Sigurisë, në Vushtëri, por edhe gjatë gjithë karierës e ma vonëshme, e fiton një imunitet dhe e fiton një vetëbesim që fort nuk i mendon këto probleme se mund të humbëm jetën. Ju mund të nashini neve disa vite kështu mirë, pastor, me kravat, por nështë a shpesh edhe 5 minuta janë ashtë të rezikshëm sa që mund të paguem edhe me jetë. Por kjo nuk me ndohet nga Policët e Kosovës. Ju e dini oraret e tona, kur të gjithë flenë në orët e vona të natës, Policët e Kosovës janë zgjutë. Ju e dini se kur është temperatura, nështë a i afrotë edhe 20-jet, Policët e Kosovës janë du balafaqu me matjet në trafik. Apo kur i kemi temperaturat minus 20, pashtu i kemi Policët e Kosovës që e ruajnë jetën, kujdesen për mbarvajtjen e jetës qytetarëve tanë.